Një atmosferë shumë e bukur e krijuar nga këta fëmijë kaq shumë të talentuar të ansamblit folklorik Shqiponia. Dhe siç e keni vënë re, ne jemi në ambientet e këtij ansambli dhe pranë meje është koreografja Aida Gjini. Aida, përshëndetje dhe shumë kënaqësi që të kam të ftuar në emisionin e mëngjesit ora 7. Me këta fëmijë kaq të mrekullueshëm që na e kanë zbukuruar emisionin. Faleminderit dhe mirë se erdhët në shtëpinë tonë. Siç e shihni, këta janë një pjesë e ansamblit, sepse pjesa tjetër jo se nuk është e pranishme, se nuk dëshironte, po për shkak të situatës të cilët ndodhemi, është edhe mospranimi e tyre. Aida, ansambli është krijuar në vitin 1996, po si ka qenë vimi i tij ndër vite, si ka ecur? Po, ansambli është formuar në vitin 1996 dhe presidenti i këtij ansambli është Indieri Eqeren Tuga. Ky ansambël është formuar për të lënë dhe për të trashëguar brez pas brezi traditën folklorike shqiptare. Dhe si i tilla i ka vijuar ndër vite. Ky ansambël faktikisht në moton e vet, siç edhe e thash pak më përpara, ka trashëgiminë e kulturës folklorike. Neve kemi vijuar në festivale folklorike si brenda dhe jashtë vendit. I kemi kultivuar këto fëmijë me ato hapat bazë të folklorit dhe i kemi avancuar ato në bazë të grupmoshës në të cilën ato kanë. Jo, për sa vite është je koreografe ansamblit? Unë jam që prej vitit 2005 e në vazhdim. Si ka ndryshuar vallet ndër vite? Me qenë se je edhe koreografe. Tani, ato për të ndryshuar, kanë ndryshuar mënyra koreografike, por motivi bazë është motivi, do me thënë, folklor, se prandaj quhet valle folklorike, burimore, do me thënë, neve në fokus të valles kemi atë traditën e hershme që ka folklori. Dhe jemi munduar të risjellim atë në ditët e sotme, po pa e ndryshuar, që do të thotë, neve nuk e shpërbëjmë motivin. Por, mund të, le të themi, kemi sjell formacion të ri, por jo motivin bazë. Motivin bazë nuk e kemi prekur. Atë e kemi lënë ashtu si që a i ka burimin e vetë. E kemi ruajtur të tilë. Pa e transformuar, pa e prishur, do me thënë, sepse qa kuptimi do kishte, pastaj së të quesh më folklor. E cilat janë vallet më të pëlqyera? Tani, vallet më të pëlqyera, neve jemi në Tiranë dhe normalisht përfajsohemi në pjesën ndërmuese me vallet të qytetit të Tiranës. Këto dhe përqafohen më shpejt nga fëmijët, sepse janë më të arreshme, më të gëzushme si valle. Por nuk duhet lënë, sepse folklor të bukur dhe folklor të fort që i themin dhe që fëmijët realisht e ndjenë është dhe krajina e veriut. Edhe ajo ndihet goxhat tek fëmijët, ata në momentin që afeksionohen me vallen, e duan daullen, e duan motivin e fort që vallja ka. Nuk mund të lë pa përmendur edhe vallet e jugut, pa tjetër, edhe vallet e, le të themi, të krajinave të tjera, ose vallet që janë kufitare, do me thënë, që janë ndoshta më të leta, më pak të prekura nga fëmijët, më tepër kemi prekur vallet e Shqipërisë mesme, veriut, ato më baziket. Dhe më thënë, nga pak mundohesh të i përfshish që të gjitha. Ti përfshim të gjitha, po, pa tjetër. Pastaj me grup moshat e mdhaja, sepse ansambli jonë fillon që nga mosha 4 vjeç dhe deri tek moshat 25 vjeç. Me valtarët që janë të grup moshave më të mdhaja, varet pastaj neve çfarë shfaqje e kemi, çfarë na kërkohet dhe atë lloj valle nxjerrim. Nëse ne do kemi një festival folklorik, pa, dhe na kërkohet një valle e krainës së Tiranës, jemi të detyruar që të paraqitemi po me atë valle. Nëse na kërkohet një valle qytetit të Tiranës, jemi të detyruar të qytetit të Tiranës se çfarë kërkesa ka gjithmonë. Sa orë, dhe me thënë, sa orë në javë punoni? Ne punojmë 3 herë në javë, të ëmë, të mërkurë, të premte dhe punojmë nga 1 orë. Varet edhe pastaj nga grup mosha, se këta janë të ndarë dhe me grup mosha. Për shumë, grup mosha 4 vjeç, deri në 6-7 vjeç janë një grup.
grup moshat e tjera pastaj janë në grupet e... Në rastet kur keni eveniment ose koncerte, kam përshtypjen që janë tjetër, edhe më intensive përgatitjet. Përgatitjet, po. Edhe bashkohen, edhe bëhen valle masive, që këta janë të gjithë të përfshirë. Dhe pa tjetër që valet duan një qik edhe pjesën e të qënurit korekt, e të ardhurit korekt, jo të njëherë të vish, njëherë të mos vish, se është i punë e matematikës, që po e le, ajo edhe ajo të da. A mund të temi këtu që të ardhurit në ansamblin folklorik Shqiponia kërkon përpikmëri, kërkon ca gjëra që disiplin janë këto një ndër kriteret? Pa tjetër, si ku do dhe në çdo vend, në qoftë se ne nuk kemi disiplinën, ajo është e para. Pa disiplinë asgjë nuk mund të eci për para. Disiplina është ajo që të çon drejt suksesit. Në momentin që ne nuk jemi korrekt, në momentin që neve nuk dëgjojmë dikë që është i parë dhe marrim udhëzime nga ai që është i parë, atëherë çdo gjë, ajo punë është komplet e hedhur dëm. Duhet me patjetër që të ndjekim një rrugë e cila do të na çojë diku. Vim, përfitojmë diçka dhe transmetojmë diçka. Ky është qëllimi, që neve vim në këtë ansambël, marim diçka dhe pa tjetër që edhe pse këto fëmijë nuk janë në prezencën time, ama kur dalin jashtë kësaj dere, kur prindi i pyet në shtëpi çfarë mësuat, ai të jetë në gjendje të transmetojë. Se çfarë ka mësuar? Kjo është, ka mësuar këtë, aq të vogël, po të thotë diçka. Jo vetëm ajde, ik dhe mos marri vesh gjë fare se çfarë bëhet. Kjo është ideja. Në aktivitetet që janë bërë në Shqipëri, në cilat keni marrë pjesë? Në të gjitha apo ka edhe që nuk i arrini dot? Tani neve jemi të lidhur ngushtë me Bashkinë e Tiranës. Në momentin që prezantohet, sepse ato janë me data kalenderike faktikisht, në momentin që na paraqitet oferta dhe neve jemi munduar që të jemi prezent. Pastaj varet nga oferta që neve na bëhet, se thuhet për shembull që kemi në filan datë është X shfaqje, a do merrni një pjesë juve si ansambël, neve jemi... Do të bëhet një oftime të tjela. Po pa tjetër, bëhet një oftimi para prap, neve mundohemi që të jemi prezent të këtë gjithë, po kur ka ndesh, do më thënë kur bie ndesh, në orare, në data, pastaj jemi detyruar të spostojmë diçka, por në të rësi, mundohemi të sheshojmë dhe të gjejmë një gjuhë të përbashkët. Cili do të jetë aktiviteti i radhës? Keni ndonjë që jeni duke përgatitur tani sa afërmi? Tani sa afërmi nuk kemi, presim sepse bashkia këtë vit e ka goxha të ngjeshur kalendarin e vet, patjetër që jemi dhe ne në pritje të datës më të afërt. Aida, shikoj që ke shumë trofe, ke marrë shumë çmime, janë të gjitha të marra jashtë vendit apo edhe brenda Shqipërisë? Jo, këto janë trofe të marra, ja, e kemi një trofe këtu, është nga Bashkia e Tiranës. Kemi marrë çmimin e parë për folklorin. Kemi pastaj në Durrës, kërcejmë dhe vallëzojmë. Kemi marrë çmimin e publikut. Do me thënë, të gjitha këto trofe, kanë edhe të bashkangjitur edhe evenimentin në të cilin është bërë. Pa tjetër që neve kemi udhëtuar shumë, ja shtetin festivale folklorike për fëmijë dhe të rritur. Këtë do të më veçoje në një nga këta që e mban mëndë si më të bukurin dhe që të kalën bresta? Tani festivalit po thuaj se tek të gjithë ka të veçorit dhe bukurin e vetë. Ne kemi marrë pjesë në vitin 2018 në Spanjë. Dhe ai, me të thënë drejtën, do me thënë ai festival ka qenë manitës nga mënyra e organizative, nga mënyra e shteteve pjesëmarrëse dhe një vend i pashkelur, por normalisht dhe i organizuar jashtëzakonisht bukur. Neve në Turqi kemi pjesën më të dërmuese të aktiviteteve, po këtu nuk lë pa përmendur edhe Spanjën, edhe Italinë dhe Greqinë, do me thënë ne komplet pjesën ndër vite që e kemi shëtitur, le të themi, është një sukses dhe pa tjetër që është një satisfakcion për se cilin nga ne. Në rastet që ti bën udhëtimet, i merë të gjithë fëmijet apo në bazë të koreografive ti bën për zgjedhjet? Si vepron?
Në radhë të parë varet nga ftesa me të cilën edhe kemi, sepse ftesa për shembull mund të jetë për festival për fëmijë dhe ka grup mosh të përcaktuar. Mund të jetë nga mosha 6 vjeç deri në 14 dhe ne i bazohemi gjithmonë moshës. Në qoftë se fëmia bën pjesë në këtë grup mosh patjetër që është prezente. Në momentin që ajo kalon qoftë më i vogël apo qoftë më i madh, neve jemi të detyruar sepse atje çdo gjë është e kontrollueshme. Ne nuk mund të marrim në një festival fëmijësh një të rritur për shkak sepse nuk bën sens që të jetë prezente aty. Dhe në këtë rast dhe kështu bëhet përzgjedhja edhe e grup moshës. Jo se neve kemi themi ti do vish apo ti nuk do vish apo na duhesh për këtë gjë. Neve sa më shumë fëmijë të keni aq më bukur del. Aida, sa ka ndikuar pandemia në ansamblin tuaj? E keni ndjerë? Të them të vërtetën, pandemia ka ndikuar kudo. Por nuk mund të them që ka ndodhur e njëjta gjë tek ky ansambël. Pse do të thoni? Ne jemi një familje që ju nuk e imagjinoni dot këtë pjesë, sepse nuk jeni prezent dhe pjesa jonë. Ne këtu të gjithë nuk bëjmë dot pa njëri tjetrin. Jemi mësuar dhe në kohën që ishte pandemia, neve përsëri mundoheshim që ta gjeni mënyrën dhe për të qenë prezent dhe po t'i pyesësh të gjithë fëmijët, absolutisht nuk kanë munguar në raste të rralla, le të themi, kur ishte ajo pjesa e mbylljes totale, që ishim të detyruar, po në pjesët e tjera që ka qenë më e hapur, të gjithë fëmijët ka qenë prezent. Me masat që kanë qenë rregullat, domethënë që duheshin zbatuar, po kemi qenë prezent, duhet thënë dhe s'duhet mohuar kjo pjesë. Sakrificë është, por ja kemi dalë. Eda, më shikoj që këto kostumet janë shumë bukra, por si a bën për t'i gjetur? Janë pjesë të ansamblit apo i kanë personale fëmijët? Neve si praktik kemi që ku je pjesë e ansamblit folklorik Shqiponia, duhet që një kostum i cili është kostumi i Tiranës, gjithë se cila vajzë duhet ta ketë vetin personal. Kjo ka një arsye. Pse? Sepse. Dimisht e Tiranës janë një ndërveshjet më delikate. Dhe në momentin që ato do të ishin pjesë e garderobës tonë, vish dikush tjetër, ato do shpërbëheshin. Dhe kemi vendosur që gjithse cilat i ketë personale, dhe t'i ruaj ato pa tjetër me ato kujdesin që ato duan si veshje. Ndërsa pjesa tjetër e veshjeve, pa tjetër që është pjesë e garderobës tonë. Aida, nga fëmijët që kemi këtu, cili është më i vjetri, që ka shumë vite që vjen? Më i vjetri këtu, kemi Sidorën, kemi Blerinën, kemi Mirsën, më të vjetrit, kemi Esatin, kemi Aksedin. Në qa moshe kanë ardhur kryesisht? Esatin ka ardhur 3 vjeç. Kur e ka marrë për herë të parë, jashtëtetit ka qenë vetëm 3 vjeç e gjysëm. Qante sa më nuk bëhet, ndërsa tani ti thush një orë mos hajde, është ka ikë të lëj shkollën dhe këtu të vi. Apo jo e sat? Dhe me qenë se ishim këtu, gjatë udhëtimeve shoqërohen nga prindrit? Jo. Jo? Jam pjesë e familjes. Jam pjesë e jona. Këto bëj një prokur, e cila është në ngarkimin tim, dhe të gjithë këta mblidhen si punë atyre zogjve kështu. Rreththeje të gjithë. Rreththeje të gjithë është. Kjo, pastaj këto të tjerët janë më të rinj. Ka pastaj që kanë pak më pak se këta që unë përmendë. Cilët janë ata më të rinj që janë këtu sot? Më të rinj fare. Kemi Wendin më të rinj, kemi Alexin më të ri, kë kemi tjetër të re. Kemi Arlën të re. Këto janë më të rinj. Kemi Amblën më të re. Këto janë. Këto pjesa tjetër pastaj kanë mbi 4 vjet. Kur i pyeta fëmijët se cili donte që të fliste, ky djalë i vogël më ngriti dorën. Si e ke emrin ti? Unë quhem Aleksandër Burimi. Aleksandër, shumë emër i bukur. Kush ta ka vënë emrin ti? Vëllai. Bravo. Sa vjeç je ti? 6. 6. Kur ka ardhur këtë ansambli? Unë kam ardhur midis janarit 2021. Bravo. Edhe cila është ajo valle që ty të pëlqen më shumë? Valla ime që më pëlqen më shumë është valla që kemi thuar deri tani. Dhe ka shumë melodi të bukur dhe kërcimi është shumë i mirë.
Jam shumë e lumtur që ndihem e rrethuar nga dy vajza kaq të bukura. Të më tregosh pak si quhesh? Unë quhem Heida. Heida, ta gëzosh shumë emri i bukur. Unë quhem Melisa. Melisa. Melisa, sa vjeç ke ardhur këtu tek ansambli? Unë kam ardhur këtu 11 vjeçë. Dhe më pëlqeu shumë mënyra se vallet folklorike, veshjet, edhe mënyra se si kërcehet. Cila vallet të pëlqen më shumë? Mua më pëlqen më shumë vallet veriore, vallja Tërpojës. Sepse ka daule, tupanat shumë të bukura dhe ka një mënyrë të kërcyerit shumë të bukur. Po ti zemër? Valja ime e preferuar është valja Çame, sepse ajo ka një kërcim shumë të bukur edhe është kënga shumë e bukur. Hajde sigurisht e kemi nduar dhe një mbyllje për emisionin tonë. Po pa tjetër që kemi... Cila valje do tjetë? Ne kemi menduar të kemi një valje me motive të veriut, të cilët do ta kemi të kombinuar dhe të vegjlit, këto që janë veshur me këto shamiat e bukura dhe pjesa tjetër. Unë të falenderoj shumë për gjithë intervistë kaq të këndshme që patëm së bashku. Faleminderit juve dhe shoqërinë dhe mirë se erdhët në shtëpinë tonë.